Hvala vam ponovo. Faleminderit edhe njëherë për këtë intervistë. Kanë kaluar shumë kohë që kur kemi folur herën e fundit, kurse muajin e fundit ka ndodhur shumë ndryshime. Në organizatën e kombeve të bashkuara keni folur për bashkëpunimin në rajon, por në asnjë mënyrë nuk arrim tek një paqe. Besoni se është e mundur të arrihet kjo paqe me Kosovën? Odnosi između Beograda i Prishtine. Marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës nuk janë të mira për shkak se kemi qëllime dhe interesa të ndryshme. Të mos flas për ato që të gjithë i dim dhe më mirë të flas me një gjuhë thjesht. Ose do të kuptojmë edhe njëra dhe tjetra palë që duhet të arrijmë në kompromis tek zgjedhja. Ose ajo që njëra palë të pranojë gjithçka nuk do të ndodhë. Ose do të pranojmë zgjedhjen e kompromisit, ose do të shkatërrojmë edhe veten dhe të tjerët. Dhe më shumë njerëz do të praktikojnë hapësirat ku jetojnë. Sa i përket kompromisit, ne jemi të gatshëm, kurse shqiptarët le të mendojnë për këtë. Çto se Serbia tiçëm ismo za kompromisno rešenje spremni. Albanci na Kosovo neka razmisle o tome. To kompromisno rešenje më ngopë. Zgjidhjen e kompromisit e keni përmendur shumë shpesh. Ka patur edhe variante të tjera. Presidenti Thaçi ka pasur ide tjetër për të marrë Preshevën, Bujanovcin ose ajo që në mesin e shqiptarëve quhet Luginë e Preshevës. Por ka patur shumë kundërshtar të kësaj ideje, përfshirë edhe Kurtin që tashmë ka fituar në zgjedhje. Svako ima pravo. Ja nikada nisam govorio o Preshevu, Bujanovcu. Gjithkush ka të drejtë. Unë kur nuk kam folur për Preshevën dhe Bujanovcin, apo Medvegjen, që nuk e di pse, por nuk e kam kuptuar deri në fund. Ja përpjekur të mos flas për gjëra që njerëzve mund t'ua vështirësojnë punën. Dua të kuptohemi këtu që territori që është në kontekst është Kosova, dhe se më shumë se gjysma e vendeve të botës nuk e kanë njohur pavarësinë. Ne jemi të gatshëm që me shqiptarët të gjejmë zgjidhjen e kompromisit. Nëse shqiptarët i qasen kësaj që ne jemi të pavarur dhe duhet të na pranoni, ky është fundi i gjithçkaje. Mi smo nezavisna država, to morate da priznate i kraj svega. A është gjallë kjo ide, duke pasur parasysh që Albin Kurti ka qenë kundër kësaj ideje dhe ka fituar? Ju keni folur për gjendjen e listës serbe dhe rezultatet, por shumë mendojnë se kjo e ndryshon situatën dhe që për ju do të jetë më e vështirë. Meni je bilo onako veoma teško. I kao što vidite, nismo stigli do rezultata. Për mua edhe ashtu ka qenë vështirë. Siç e shihni, nuk kemi arritur tek rezultati. Nëse do të jetë më vështirë apo jo, nuk e di. Por për mua është vështirë që nuk kemi një zgjidhje të kompromisit. Dhe unë flas për gjëra serioze dhe jo për gjëra personale, siç është ajo që Albin Kurti ka ofenduar ti me Bimin Orene duke e përfshirë në procese politike, sepse njerëzit e ndershëm këtë nuk e bëjnë. Por ta lëmanash. Sa i përket Beogradit dhe Prishtinës, unë them që nëse nuk dëshironi kompromis, nuk ka problem njerëz, dhe vetëm na njoftoni dhe më thoni që nuk duam, dhe ne do të themi në rregull, do të vazhdojmë të jetojmë kështu. Ne pak më mirë se ju, por me një autoritet më të madh se ju në bashkësinë ndërkombëtare. Më vjen keq, por kjo është zgjidhja juaj me sa duket, dhe nuk kam asnjë problem me këtë. Shto më jau, ali to e vaš izbor očigledno. Ne kam nikakav problem sa tim. Ka qenë kjo ideja juaj, e Zotit Thaçi, e Amerikanve, dhe çfarë kjo ide nën kupton, pasi edhe këtu shumë ju kanë akuzuar që nuk keni qenë të qartë me këtë ide. Ka godbi ste bili jasni. Unë mendoj atëherë se kjo nuk është mjaftueshëm e përgjeshme. Nuk mendoj se kjo është mjaftueshëm serioze. Nëse nuk dëshironi të punoni me listën serbe, atëherë mendoj se nuk dëshironi që as me Serbinë të jeni një zgjidhje të kompromisit. Nuk mendoj se kjo është porosia më e mirë, por nuk kam asgjë kundër asaj që u tua them këtë. Kjo është zgjidhja juaj. Ju njerëz, na e thoni këtë pasi mua do të ma lehtësoni punën. Është çështje tjetër që ne atëherë nuk do të mund të kryejmë punën për të cilën jemi zgjedhur, e që është të sigurojmë një të ardhmë ndryshe dhe më të mirë për popujt tan. Sa i përket politikave të këtushme, i falenderoj për këtë. Çfarë mendoni për Kurtin në përgjithësi si personazh dhe a prisni që presidenti Thaçi të jetë ende pjesë e bisedimeve? Ne bëvim se time, prvo... Nuk merre me këtë, së pari njerëzit e pjekur dhe serioz nuk ofendojnë gothat minorene. Kjo nuk bëhet në një botë të sjellshme. Për këtë është dashur të thotë më falni, por nuk ka thënë. Kjo nuk bëhet. Këtë duhet ta mësoni. Të tjera do t'i vlerësojnë në bazë të veprimeve. Ali, po sve drugo,
Unë e di që ai mendon se sa më impreh të jem ndaj serbëve, do të marr më shumë vota, pasi njerëzit kanë qejf të thonë bravo, bravo, bravo. Por jo, jo edhe shqiptarët pas 3 vitesh do të pyesin udhëheqësit e tyre pse nuk kanë bërë kompromis me serbët. Ashtu siç do më pyesin serbët pse nuk e arritur marrëveshje me shqiptarët, edhe pse sot duket sikur askush nuk e dëshiron këtë në asnjërin anë. Në fund të gjithë do ta kuptojnë që kjo është dhe shkaktari është i lidhur me atë që është e ardhmja jonë, nga e ardhmja europiane, nga ekonomia më e mirë. Shikoni, thonë që nuk ka lejuar udhëtimin e futbollistëve të CR-ve na Zvezdës që të luajnë futboll. E pse si keni lejuar? Çfarë ka qenë problem? Të tregohet se jemi të fortë dhe kontrollojmë pikalimin i Jarinj dhe Brnjak? Ne e dim këtë edhe pa këtë. Mnogo smo jaki, mi kontrolishemo Jarinj i Brnjak. Pa znamo. Znamo to i bez toga. Shumë herë kam dëgjuar në konferenca për shtyp të thoni, si pas mendimit tim, në mënyrë shumë eksplicite, që realiteti në Kosovë është ndryshe dhe keni kërkuar nga serbët që ta kuptojnë këtë. Si e sqaroni këtë? Veoma eksplicit në të tvërdimi danës. Shumë eksplicit dhe këtë e theme dhe sot. Si që shini, unë i friksojnë fakteve, por atyre të prishurve dhe mashtruesve. Se përse unë jam parë në mesin e shqiptarve si një nga armiqtë më të mëdhej të shqiptarve, edhe pse ofroj kompromis, një kompromis të vërtetë. Sigurisht që secilin që është i fuqishëm në Serbi e përjetojnë si kundështar dhe besoj se kjo është arsyeja. Në fund të fundit, s'është me rëndësi. Unë nuk besoj nga ajo që gjërat nuk duken ashtu si çduan të dëgjojnë as serbët as shqiptarët. Të dyja palët i kanë veshët shumë të ndjeshëm që ta dëgjojnë të vërtetën, por mua nuk më bëhet vonë. Unë e flas të vërtetën dhe le të hidhërohen edhe njëra edhe pala tjetër. Dhe nuk brengosen pasi në fund të fundit e di që të gjithë ata që më sulmojnë çdo ditë, ti Idro, ke qenë këtu dhe mund të apohosh apo më hosh, që kanë rrethuar presidencën dhe unë kam qenë këtu dhe nuk kam ikur. Nuk largohem sepse kam ndërgjegjen e pastër. Luftoj për Serbinë, por ua them njerëzve të vërtetën. Viste prisustvovali Idro ovde, po možete to da potvrdite ili demantujete. E opkoljavaju predsedništvo. Të gënjej dhe të them që njerëzit në Gjakov apo në Dzërdz në mes të Gjakovës e Prizrenit do të kërcejnë nga gëzimi, kur të shohin CR-ve na Zvezdën apo Partizanin duke gjuajtur topin. Jo, nuk do të kërcejnë. Përse t'i gënjej njerëzit? Ata thonë nuk do t'jetë sot, por e dini, do t'a bëjmë një herë kur ata të jenë më të dobët dhe ne shumë më të fortë. Atëherë e kap një kohë. Të njëta trëfime, i digjoj edhe nga shqiptarët që thonë, mundemi ne edhe 200 vjetë, serbët do t'jenë më të dobët dhe ne do t'jemi më të fortë. Nuk besoj se procesi është duke shkuar në këtë drejtim. 200 godina serbi që dhe budu slabi, a mi që mu dhe budemo jaqi, ne qini mi se dhe proces idu u tom smeru. Ako nema... Nëse nuk ka asociacion të komunave serbe, nuk ka përkufizim, nuk ka marveshje. Qfar atëherë? Samo strah, od budućnosti. Atëherë kam vetëm frikë nga e ardhmja dhe shpresoj se mund të ruajmë paqen. Kur keni një konflikt të ngrirë, gjithmonë ekziston rreziku që në çfarë do imtësie dikush mund ta shkrijë. Kurti ka thënë që ka ide për masa të reciprocitetit. Ju keni thënë që nuk do të bisedoni pa u hequr taksa. Ne zëmë kako i merëm a reciprocitet të pritë. Nuk e di për çfarë masash reciprociteti flet. Flisni ju për dëmet e luftës, për rrallat të zbrasta, për përdorim të brendshëm dhe për popullin. Nuk mund t'i dëgjoj dhe nuk mund t'i komentoj. Nuk kam problem të komentoj çdo lloj pyetje, por nuk është Albin Kurti, Hegeli, që ta komentojmë kaq shumë. Hegel do bëj tulli kopu të komentare so. Po, do të bisedonit. Në Kosovë temë kryesore është që me Serbin mund të negociohet vetëm për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Zamislite vi, to e Kennedy rekao. Imagjinojeni, Kennedy ka thënë që eja të flasim. Ajo që është e imja, është e imja, por eja të flasim për atë që është e jotja. Këtu bisedime nuk ka. Kennedy e ka thënë këtë fjalë për fjalë. Ju vërtet mendoni se kjo është reale. Përse e gënjeni popullin tuaj? Përse nuk ja thoni të vërtetën popullit tuaj? Unë popullin tim nuk e gënjej. Mund të jeni kundër meje, por e dini që nuk gënjej. E dini që për kundër goditjeve që kemi marrë nuk kam gënjyer. I znate koliko sam udara të primio, koliko smo u političkom smislu što smo izmerili... Dy di diskutime në kuvend dhe radikalet janë rritur për 2% në logarit tonën pasi kemi folur për Kosovën dhe 1% me socialistët. Vetëm se popullet ja kam thënë të vërtetën. Nëse thoni se për këtë do të flisni me Serbin, nuk do të negocioni.
pregovorat sa Srbijom. Për bisedime janë të nevojshme dy palë dhe është e nevojshme të ekzistojë hapësira në të cilën mund të negocioni. Kurse nuk japim asgjë nga ajo që mendojmë se është e jona, por do të bisedojmë për atë që mendojmë se është e huaja. Kështu nuk shkon. Mislimo da je tuđe, o tome ćemo pregovarati. Tako ne ide. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë deleguar dy të dërguar në Ballkan. Një nga ata është për Kosovën dhe dialogun. Prisni një format të ri bisedimesh apo si do të dukej arritja tek kjo marrëveshje përfundimtare? Ju më pyesni diçka që unë shmang të përgjigjem. I nderuar Idro, këto janë forma. Mund të them që ne jemi të kënaqur me Bashkimin Evropian. Ata njerëz janë munduar, por nuk varet nga ta, por nga ne. Nuk do të na ndihmojnë ne amerikanët nëse nuk e kuptojmë se duhet të bëjmë variante të kompromisit. Ne e kemi fajin. Është shumë mirë që administrata e Trump është shumë e interesuar dhe do të provojnë të gjenë zgjidhje dhe të ofrojnë diçka. Por nuk ka asgjë nga kjo nëse ne flasim në këtë mënyrë. Nuk dua të marrin listën serbe në qeveri. Nuk do të heqim taksa, por duhet ta kuptoni. E ne që duhet me srpsku listu vladu, e mi ne që më të razgovaramo o tome, nego që më të razgovaramo... Se nuk u thoni njerëzve që në vitin 2006 është firmosur marrëveshja e CEFTAS, ne flasim për qarkullim të lirë të mallrave, kapitalit të njerëzve apo jo. Pra në vitin 2006, në vitin 2008, ju shpallni pavarësin që si pas mendimit ton ishte e kundralishme. Ne në vitin 2008 dhe 2009 nuk e anullojmë marveshen e CEFTAS pasi ajo është firmosur. Ju në vitin 2018 e anulloni atë. Pra 12 vjet më vonë, na ktheni në shekullin e 13, ku kemi barrira të veçanta dhe në ndalimin e tregtisë. Vi ga prekidet e 2018 godin. 12 godina kasnije. Tani thuhet që do të qëndroj. Në rregull, siç e shihni, nuk jetojmë edhe kaq keq edhe pa të. Por kjo është e keqe pasi çfarë prisni nga ne nesër? Për çfarë doni të flisni me serbët? Për diçka që u pëlqen juve. To janë bisedime të dhimbshme për mua, të mërësisht të dhimbshme, por duhet të jenë edhe për ju. Zotë, çto očekujete od nas sutra? Populli as në Prishtinë, as në Pej, as në Prizren nuk. Shumë do të thoshin se keni dhënë mjaftueshëm. Kanë dhënë mjaftueshëm. Njëni ndonjë vend apo njëri që nuk e mendon këtë, e keni dëgjuar edhe këtu në Serbi dhe në Serbinë qendrore. E keni dëgjuar Idro gjithë këtë. E keni dëgjuar nga të gjithë ata, edhe nga Lidhja për Serbinë, Partia Demokratike e Serbisë, nga partnerët e mi në koalicion, nga njerëzit e partisë sime. Kisha ka qenë kundër. Ata po them që çdo ditë e kemi dëgjuar këtë Idro nga secili, edhe atje. Të gjithë thonë se kemi dhënë më së shumti dhe derisa të mos heqim këtë qëndrim, marrëveshja nuk do të ketë. Kjo është gjoja më e marrë që kemi dhënë mjaftueshëm. Është e dukshme që të gjithë së bashku nuk jemi mjaftueshëm të pjekur që ta kuptojmë se marrëveshjen duhet ta arrijmë. Nëse nuk jemi, në rregull, le ta konstatojmë këtë dhe të gjejmë një mënyrë të ruajmë paqen dhe të presim kur të vinë njerëz më të mençur që do të mund ta zgjidhin atë ardhmën, dhe të cilët do të jenë të ndershëm që t'ia thonë popullit të tyre që realiteti është pak më ndryshe. Ju keni ftuar disa herë presidentin Trump të vizitoj Serbinë. Angazhimi i tyre ka qenë i mjaftueshëm kohëve të fundit, por këtu është dhe Rusia dhe aktorë të tjerë. Si mund të ndihmoj bashkësia ndërkombëtare? Të gjithë, me dëshirë apo pa dëshirë, theksoj me dëshirë apo jo, duhet të ndihmojnë dhe duhet të ndihmojnë nëse serbët dhe shqiptarët bien dakord. Nëse nuk bien dakord, e gjithë bota do të dojë të na ndihmojë, nga rezultati nuk ka asgjë. Gjithçka është mbi ne. E ardhmja jonë dhe marrëdhëniet tona na ngelen ne. Unë mendoj se nëse serbët dhe shqiptarët i rregullojnë marrëdhëniet, një herë për gjithmonë si dy popujt më të mëdhenj në Ballkan. Mendoj se 150 vjetët e ardhshme nuk do të kemi asnjë lloj problemi. Mund të përparojmë në aspektin ekonomik më së shpejti. Nëse këtë nuk e bëjmë, rrezikojmë të na ngelen territore të zbrasta. Ajo që ne sot jemi më shumë se sa ju, nuk do të thotë asgjë. Të gjithë njerëzit tuaj do të shkojnë në Zvicër, New York, të gjithë tanët do të shkojnë në Austri, Gjermani dhe nuk e di se ku. Njerëz të tjerë do të banojnë në territoret tona në të ardhmen. Neki novi ljudi që da se doseljavaju në teritoriju našu budućnosti. O tome ste pričali poslednje vreme, o tome koliko je važno da... Keni folur për këtë kohëve të fundit, se sa është rëndësishme që rajoni të lidhet dhe bashkëpunoj, por marrëdhëniet bilaterale nuk janë ashtu si që flisni, por keni hapur autostradën për në Sarajevë, keni firmosur autostradën për Merdar dhe Prishtinë. Keni ftuar kryeministrat e Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore të vinë këtu.
Deri diku, Serbia po paraqitet si dikush që dëshiron të prijë. Unë dua Idro këtë gjë dhe ne duam si një kusht i progresit tonë. Kemi kontrole të përbashkëta me Maqedoninë Veriore dhe sapo ka kaluar sezoni. Edhe nga ana jonë dhe nga ana e tyre, dikush ka gjetur arsye të braktisin objektet e përbashkëta. Dhe tani duhet i kthejmë këto gjëra. Duhet të flasim për integrime të mëtejshme, për lirimin e kufive për qarkullim, qarkullimin e njerëzve. E dini që çdo vit, edhe pse ende numri i vogël, por gjithnjë më shumë serb shkojnë në Shqipëri në bregdet. Pse nuk ja hapni dhe mundësoni këtë, pasi keni një bregdet fantastik. Ale sve više Srba koji odlaze u Albaniju na more. Dhe njerëzit atje janë një koqirë të mirë. Pse nuk fitoni para dhe pse nuk punojnë në këtë? Unë dua që më shumë nga ju të vinë në Beograd. Dobri domaćini su ljudi. Keni patur ju Idro probleme ndonjëherë dhe a sjell dikush me përçmim ndaj jush? Ka patur rast kur nuk kam dashur të përgjigjem një pyetje? Ndonjëherë kam bërë shaka më shumë në llogaritimin sesa në tuajën, por kur nuk ka ndodhur të mos kem respekt maksimal dhe të kem mos përfillje. Na prim neku shalu, više na moj račun nego na vaš. Ju ka ndodhur gjë në Beograd? Unë dua të shoh më shumë nga ju, më shumë pra të shpenzoni këtu të punoni. Nuk kuptoj se si mendoni të përparojmë. Ne kemi fusha ku nuk kemi mjaftueshëm punëtor. Na ndihmoni. Nuk kemi dije të caktuara dhe punëtor në disa fusha ku ju nuk keni mjaftueshëm. Ta fillojmë duke dhënë leje pune për të gjithë në territorin e këtij rajoni. Çfarë nën kupton ky union? Janë këto vetëm vendet kandidate për bashkimin evropian sepse mungojnë vendet e tjera? Ja mislim, naravno, mi to treba da proširimo, naravno. Alo, hoću da napravimo neki pattern, da napravimo... Natyrisht, ne duhet ta zgjerojmë këtë, por duam të bëjmë një shembull, një gjë në bazë të së cilës të gjithë të tjerë do të mund të futeshin. Ta shohin që nuk i rënojmë askujt sovranitetin politik, por edhe kudo në Bosnjë, Maltëzi apo kudo. Kjo është mënyra më e lehtë për tekalimin e problemeve. To je najlakši način za prevazilaženje problema. Kur të hapni këto gjëra edhe Beogradi dhe Prishtina, do të rregullojmë problemet. Të mos them se gjysma e gjërave që lidhen me marrëveshje në mes shqiptarëve dhe serbëve lidhen me këtë çështje për të cilat po flas. Nuk është thelbi vetëm në territor, është i rëndësishëm territori, por është më rëndësishme edhe përmbajtja e këtyre gjërave. Nuk kemi të drejtat e punëtorëve të njëjta. Të provojmë të bëjmë njësoj dhe masat nxitse për të huajt dhe do të tërhiqem. I zato je to bitno, dakle. Të bëj një treg unik, ku u themi që nuk mund të rrinë më shumë se 2 orë në kufit, e jo njerëzit të presin nga 36 orë ose 48 orë, po flas për kamionët. Duhet të bëjmë një qarkullim më të shpejt për njerëzit. Nuk është më rëndësi të investojmë 20 milionë euro që të zgjerojmë kalimet, që njerëzit të mund të kalojnë më shpejt. Mallrat mund të shkojnë më shpejt. Zvoglojmë shpenzimet operative dhe një ditë do të na bie ndërmend që të gjithë kufit t'i kalojmë pa pasaporta dhe të shkojmë vetëm me karta identiteti. Operativne troshkove dramatično smanjimo. Dikur do t'i eliminojmë këta kufi. Jo ata kufi politik, por barrierat ekonomike, qarkullimin e njerëzve dhe mallrave. Ukinemo te granice, ne politike granice. Unë jam falendërues sepse besoj se Rama këtë e kupton shumë mirë dhe e kupton që është në interes të popullit shqiptar, ashtu siç është në interes edhe të popullit serb. Edi Rama odlično to razume. I odlično razume da je to u apsolutnom interesu i albanskog naroda, baš kao i srpskog. Si keni marrëdhënit në këto momente? Edhe Zaev, edhe Rama, me gjitha të, janë përgjigjur ftesës suaj. Po mi smo se sastali u Njërku, imali smo jedan zaista veoma dobar sastanak i... Ne jemi takuar në Njërku dhe kemi patur vërtet një takim shumë të mirë. Nuk ka qenë një takim politik, si të thuash, bla bla bla, zakonisht këto takime. Si takav i dijom, ili poslovicu, dakle... Ky ka qenë një takim shumë i mirë dhe konkret, dhe besoj se do të flasim konkretisht. Ne smo razgovarali i verujem da ćemo i večeras. I sutra konkretno da razgovaram. Da li moguće tako... A është e mundur që kështu të zgjidhen problemet politike, si që është ky rast? Ovi događaje koje... Nije, ali je ovo Idro političko pitanje. Nuk është kjo Idro, është çështje politike. Se i zgjidhni këto, gjithçka tjetër zgjidhet lehtë. Por vetëm njerëzit këtë duhet ta kuptojnë. Shikojeni këtë dhe jam shumë i sigurt se njerëzit do ta kuptojnë, pasi këtë e duan edhe shqiptarët. Siguran që ljudi shfatiti dhe to në kraju krajeva zhele i Albanci. Qfar mendoni, pse njerëzit tani ikin, kurse shqiptarët ikin edhe më shumë? Jam shumë i trishtuar dhe i hidhëruar që njerëzit po ikin nga Serbia. Mundohem me çdo gjë që të mos ikin, duke rritur pagat për 15% infermierve dhe duke bërë gjëra të ndryshme që dikush të ngelet këtu. Preko reda, da bi samo bezbedio da neko ostane ovdje. Kush do të rri nëse është kështu? Kjo që nuk mund të luani futboll, kujt i bëhet vonë për FIFA? Pse i jep atëherë rëndësi, pasi para 6 muajsh nuk është lejuar një sportist në Novi Sad?
Nuk mund të qaj për këtë, por eja të merremi vesh dhe duhet ta kuptoni që ka qëndrim tjetër dhe që disa njerëz mendojnë ndryshe. E kuptoni ju që nuk ekziston asnjë njeri në Mitrovicën Veriore, asnjë njeri në Zveçan, që mendon se ky është territori që është nën kontrollin e Prishtinës apo i takon Prishtinës. Përse nuk ja thoni këtë popullit? Nuk ka asnjë njeri, dhe çfarë do t'i mbani me dhunë, t'i detyroni, të bëni të gjitha ato për të cilat jeni ankuar në periudhën para Miloševićit, të bëni gjithçka njësoj. Për gjithçka që jeni ankuar në 85 apo 86 t'ua bëni sot serbëve. Shumë njerëz do të mendonin se kjo paraqet një situatë të re në Ballkan, sidomos kur flitet për Bosnjën. Ma pustite Idro, shta të preste e novu situaciju, kod nas je sve nova situacija. Lërëni këtë Idro, çfar paraqet një situatë të re? Tek ne paraqet çdo gjë një situatë të re, dhe kemi patur Jugoslavinë e madhe deri para 25 vitesh. Nga jo, çdo gjë është bërë copë grim, e kanë shkatruar atë pjesë të ndryshme të bashkësisë ndërkombëtare. Hapja e kutisë së Pandorës është dyfytyrësi. Nëse serbët dhe shqiptarët bien dakord, çfarë intereson dikujt tjetër? Këtu nuk bëhet fjalë që dikush t'i marrë dikujt diçka me dhunë. Ne kemi territorin edhe ashtu në kontekst. Çfarë i intereson dikujt të tretë? Ako se mi dogovorim, shta briga vas treqë? Ali kako doqi do toga, nismo se pokazali... Si ta rijete kjo? Keni shumë kundrështarë? Kako doqi, ma pustite vi mene ovde. Ja që da se borim... Si të vim këtu, lërmë një mua. Unë do të luftoj për këtë që e vërteta dhe mendime racional dhe real të fitoj. A neka neko proba da se za to bori i među Albancin? Dikush të provoj të luftoj për këtë edhe në mesin e shqiptarve dhe jo të hutoj votuesit. Dhe të flasë gjithçka është ashtu si çduan ata. Nuk ka asnjë në Prishtinë që thotë eja ta zgjidhim këtë dhe të fitojmë diçka që sot nuk e kemi. Hajde probojmë të dobijmë nešto što danas nemamo. Ju thonë ne jemi një shtet komplet i konsoliduar, por duhet të silleni nëpër hotele korridore me leje të veçanta dhe ftesa që të gjeni dikë nëpër Kombet e Bashkuara. Specialne pozive pa po hodnicima, po kuluarima da jure... Nuk mund të hyni në Interpol edhe 3.000 vjet. Çfarë shteti është ai që nuk ka ambasadë në Peking? Moskë, New Delhi, Athinë. Si? Moskë, New Delhi. Do me thënë që do të kishte pas bisedimeve. Kosova ka marrë ftesë. Ja vama govorim sërë iz vashë Google. Unë po jo flasë nga këndi juaj, nuk po flasë nga këndi. Këndi im është i vështirë, gjithsesi. Por mundohem të kemi qasje racionale dhe flasë vetëm se problemi është që nuk sqarohet. Njerëzit në Kosovë thonë ne kemi Amerikën dhe Amerika do ta zgjidhë për ne, përse nuk e ka zgjidhur. Këtu thonë e kemi Rusinë. Ne kajut. Nuk thonë, nga unë nuk e keni dëgjuar. Unë them kemi Serbin. Jo nga ju, por... Razumem ja, svi kažu tako, tako e. Unë them sa ashtu është, por ne duhet të përvojmë të bijem dakord dhe njerëzit duhet të kuptojnë realitetin dhe nuk është vështirë vetëm të mos bëhemi të verbër apo shurë me mecë. Razumiju realnost së svake strane. Të verbërit shohin mirë, ata që janë vërtet të verbër dhe shumë mirë kuptojnë dhe ndjenë. Ata që janë shurë me mecë po flasë në mënyrë metaforike, por kur bëheni që jeni të verbër dhe shurë me mecë, ajo është gjëja më e rrezikshme dhe më e keqe. Kjo do me thënë që ju e dini se çfarë është realiteti shumë mirë, por nuk dëshironi të respektoni, pasi nuk i levërdis interesave tuaja personale ose politike. Me çfarë dinamike e prisni që të zhvillohen bisedimet, pasi të gjithë kanë pritur shpejt? Nisam siguran da će da se odvija, ni koliko će biti potrebno da formirate vladu. Nuk jam i sigurt nëse do të zhvillohen apo sa do ju duhet të formoni qeverinë në Prishtinë. Por për çështje formale nuk deklarohen pasi mua më intereson gjëja thelbësore. Mund të arrijm tek zgjidhja apo jo? Nëse mundemi, mundemi. Shumë mirë. Dhe do të jetë një betejë e rëndë. Nëse nuk mundemi, në rregull. Do të presim gjenerata më të mira dhe kaq. Priznajem nezavisno Kosovo. Por nëse dikush në Prishtinë mendon se do të vi një gjenerat më e mirë që do të thotë se e pranojmë Kosovën kështu si që është sot, ky film nuk do të ndodhë, kur nuk do të ndodhë. Si që duhet a kuptojnë serbët që të ndodhë që shqiptarët e eshin dorë nga pavarësia e tyre. Ky film nuk ka për të ndodhur. Këtë e dini edhe ju edhe unë, por nuk do as kusht ta thotë. Të gjithë besojmë se do të vi një ditë kur ne do të mund të bëjmë diçka kundër të tjerëve. Ju lutem mos flisni më marrëzira dhe t'ia fusni kot. Kërkoj ndjes që përdor këtë gjuhë, por mendoj se populli e kupton kështu. Narod në ta jezik najbolje rezumë. Dali, keni planifikuar ndonjë vizitë?
pasi gjatë zgjedhjeve ju ndalua. Çfarë të planifikoj kur këta nuk mund të luajnë futboll? Ju e dini mirë që mund të hyj, por përse të bëjmë probleme dhe të krijojmë konflikte nuk më bie ndërmend. Nëse ndonjëherë do të kemi bisedime, do të vi ti drejtohen popullit tim. Nëse dikush nga shqiptarët dëshiron të dëgjojë ndonjë gjë, kjo është në rregull. Çfarë do të doni të thoni shqiptarëve që duan të dëgjojnë ndonjë gjë prej jush? Albanci imaju jednako nežne uši kao i Srbi i ne vole da čuju ono što im se ne dopada. Shqiptarët i kanë veshët e ndjeshëm si serbët dhe kryesisht nuk duan të dëgjojnë atë që nuk u pëlqen, pasi kanë të vërtetat e tyre dhe kryesisht të mbuluara disa herë me emocionet e rënda. Por për njerëzit racional duhet të kuptojnë që kompromisi është e vetmja mënyrë për zgjidhje dhe nëse kjo nuk ndodh, friksohen për të ardhmen edhe të popullit tim, por edhe të popullit tuaj. Keni bërë një projekt për autostradën, e përmendëm. Sa shpejt do të jetë kjo? Mi svoje stvari završavamo i mi krećemo sad. Ne do të fillojmë dhe në mars do të ndërtojmë pjesën Nish-Pllojnik dhe më pas na ngelet një segment deri në Merdar. Ato nema nikakvog smisla. Por asgjë nuk do të ketë kuptim. Në rregull është për Topolcën apo kur shumë lin. Nuk ka kuptim nëse Prishtina nuk e ndërton nga Podujeva në Prishtinë. Autoputeve koji se tiču vaših unutrašnjih stvari, autoputevi vrede. Nuk kam autostrada që janë për çështje të brendshme. Autostradat vlejnë nëse jeni të lidhur me shtetet e tjera, me popujt e tjerë. Nuk do të thot mes shtetesh, por popujsh. Ovo veza između Serbi i Albanije, ali Mađarske i Albanije. Kjo është një lidhje mes Serbisë dhe Shqipërisë, në mes Ungarisë dhe Shqipërisë dhe lidhje më e afërt në mes të Bullgarisë dhe Shqipërisë. Si do të vi dikush nga Sofia të shkojë në Shkup, Gërdelic, Lojan, në Miratovc dhe nuk ka kuptim. Kështu del në Nish, Prokuplje, Prishtinë dhe shkon në Shqipëri. Do të shkoni në Shqipëri, por nëse do të shkoni jashtë Tiranës, ku do të shkoni së pari? Vola bi da upoznam i nisam nikada bio u... Do të doja të njihem, pasi nuk kam qenë kur në Shkodër, as në Vlorë. As që kam dëgjuar nga njerëzit që e din këtë, thonë se ka një bregdet i jashtë zakonisht të bukur. Prelepu obalu. Bio sam, kada sam bio u Tirani... Por kam qenë në Tiranë, jam djerë mirë. Kanë qenë disa protesta. Por edhe këtu ka protesta, ja si që dëgjoni dikush për përtet tani këtu jashtë. Nuk e di se për çfarë, por jam mësuar në protesta për çdo ditë. Samo kad dođu izbori. Por kur vijnë zgjedhjet dhe numërohen votat, nuk e kanë të qartë se si ne fitojmë së shumti. Kaq për intervistën. Shumë njerëz kur thoni diçka në shqip, befasohen. Sa vam ja doneo jedan poklon ako mogu. Vama hvala. I sad ja da vam kažem. Un ju kam sjell një dhuratë. Është fjalori im personal, nga i cili kam ushtruar fjalorin politik. Da, ovo është mislim srpsko izdanje, ali ovaj imam ga ja. Ky është një fjalor shumë standard i vjetër. Nëse mund ta lexoj. Është një botim serb, por e kam prej kohësh që kur kam ardhur këtu. Keni edhe dedikimin dhe ndoshta herë tjetër. Ekselenci predsjedniku Aleksandru Vučiću moj lični rečnik za bolje razumevanje u budućnosti nego u prošlosti. Ekselenca së ti, presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, fjalori im personal për një kuptim më të madh në të ardhmen se në të shkuarën, me respekt Idro. I makar ću da naučim 300-400 reči albanskog jezika da mogu elementarne stvari da razumem. Ju falenderoj, dashur Idro. Unë nuk tallem me gjuhët për dallim prej të tjerëve. Do të mundohem të mësoj të paktën 300 deri 400 fjalë që të kuptoj të paktën gjërat elementare. Ukoliko budem imao nešto manje profesionale. Edukimi im nuk ka qenë mjaftueshëm në këtë fushë që të di gjuhën tuaj. Do të doja ta di dhe nëse më lejojnë obligimet profesionale do të mundohem të mësoj më shumë. Pi političara, ali i mnogih drugih ta što smo... Juve faleminderit dhe mendoj se një nga gabimet tona dhe të politikanve, por edhe të shumë të tjerve, kemi menduar se duhet të dim vetëm gjuhën tonë dhe anglisht, por në rajon, kjo do të na afronte. Këtë nuk e kam kuptuar si shaka, por si një dhuratë të mrekullueshme dhe kam vajzën që së shpejti do të mësoj turqisht. Divan, veç kao divan dar, veç kao divan dar i mnogo vam hvala na tome. Imam čerku koja će uskoro turski da počne, tako da hvala na ovome. We'll be right back.